Dhe krejt në fund, do të dëgjojmë edhe dy opinione nga Peja, Valbona Bytyqi e Penzës që përfundoi në pozitën e tretë dhe njeri unë që e udhoqi dikur Penzën drejt shumë trofeve, trajnerin e basketbolit Fabian Gjukën. Shëndetje për gjithë, sa i përket vendimit të marrë nga Federata e Basketbollit të Kosovës për ndërprerjen e kampionatit, mendoj që është një vendim paksa i ngutur. Ishte dashur pritet edhe një dy javë të ardhshme për arsye se është shumë gjatë dhe shumë pauze madhe të pritet nga muaji mars ndërpritet dhe deri në sezonin e ardhshëm, mendoj që është 7-8 muaj dhe është një humbje madhe për gjithë sportistët, sidomos për ne basketbollistët ose basketbollistët të Kosovës. Mendimin për vendimin e Federatës së Basketbollit për ndërprerjen e kampionateve në Superligën e mashkujve dhe Superligën e femrave për me ka qenë, për mendimin tim, mund të them totalisht i gabuar ose një vendim i ngutshëm. Spari është dashur të bashkërëndohet së paku me Federatën e Shqipërisë, pastaj edhe me federata tjera, është dashur të ketë një pezullim së pari. Pastaj të arjetë së paku një pezullim deri në maj, pastaj të bijet në një vendim më ndryshe. Është qudishme për mendimin tem se si bijet një vendim kaq shpejt dhe të jetë një shtet të mos ketë në vitin 2020 kampionët si në kategorinë e femrave, ashtu në kategorinë e meshëve. Pastaj vjen edhe një paradoks tjetër, se si të vazhdojnë kampionatet në kategoritë e reja, ndërsa të ndërpritin në kategoritë seniore. Ky është mendimi im, ndërsa është dashur të gjendet një model për vazhdimin të më vëndshëm të kampionatit. E di që skuadrat e basketbollit kosovar janë pajtu me këtë vendim shkaku i lojtarëve të huaj. Po, deri kur do vazhdojmë na me këtë trend lojtarëve të huaj të na, si them, të nabajnë politikën të basketbolin tonë, për mu kjo është e qudishme dhe mendimi jemë është që kampionati ka qenë dashur që së paku të pozullohet, jo të ndërpritet